Gjuni herë për hallet tuja, mas ne gjuni për këtë, se rrukush karin për lekët e tuja, e qa bo ti e si qitim byth ta tiktokerat i mashtro, kështu që bone hinë edhe herë në punë të mija, ma mirë qofë se i thu burrit luftëtari UÇK, sur këton unë kom luftu në UÇK, qeve gojen edhe hajde takohena. Ndryshe, mos dil të thonë, lavdije, une ushtare, ushtarët nuk flasin, vinë që nanën të vrasin, qofë se je ushtar. Kështu që, mos hakar o gjysh, me i në punë të mija. Gjysh, rri mirë, gjysh, që e jetën. A më kupto? Kaq desha më ju thonë, se më do më duhet me e myll këtë TikTok sot. Edhe kalofshit mirë. Edhe ju piçkat e TikTokut, hajani karin gjyshit, se jeni mësu me hangër karin atit. Se kështu jeni jo. A kupto? Bytëshira. Kështu që po ta them për tretën herë, o Sami, bëhet fjalë për kapar, e jo për më hangër kar bythës. E antiplum vendi veç birës bythës. Hajde provojeni. Po ju jeni për kar, me hangër kar. A më kupto, antiplum, antiplumin du të janu birës bythës ose e din edhe këta tiktokerat, po këta s'thonë do se i ma me kafe ti, që shi është në bythë. O gjysh. A kupto Arkimedin. Kur të dush ti, jam në Tiranë, të përgjigjem Prishtinë, të përgjigjem Shkup në Hasanbeg, të përgjigjem Milano edhe në Romë. Kur të dush ti? A more vesh, Sami? Shi fallet e tuja. Okej, mos të kam po aty o gjysh të fol tek e desi s've marre. Shi fallet e tuja vlla, se ç'a bëjmë me shokët e mi e kena na me njëri tjetrit. Kështu që po ta them edhe një herë, po ju betohem të tënde. Nuk bën këtu bëhet fjalë për kapar, po jo për kar. Po ja them ngulojeni mirë, bëhet fjalë për kapar, po jo për kar në bëthë siç e keni ju. E antiplumin që e keni përmend me janu birës bëthës, se aty i keni shef ju. Kupton? Se të unë ju hasë sharra ngosht, ja thash edhe herë, ja u shkërdhej ato motrat, cili do që bo punë, nuk të vynë lekt me mua. More vesh gjysh. Hajde tani, tregojni, le pengu i pillit robe tuj. Kështu që përshëndetje nga Tirana, nga Kosova, nga doni ju. Kalofshit mirë, dini tani hani. Po, nuk është karin për lekët e tuja, e qa bo ti e si qitim byth ta tiktokerat i mashtro. Kështu që bone hinë edhe herë në punë të mija, ma mirë qofë se i thu burrit luftëtari UÇK, sur këton unë kom luftu në UÇK, qeve gojen edhe hajde takohena. Ndryshe, mos dil të thonë, lavdije, unë kom. Më fal, a është i ky stresi që e mori peng Jozi dhe e rrafën e sakatun e kur vje funi prapë si ishte i zoti me marr hakun e vet? Edhe sot na lil ka na sha Kasemi Dubajn, se jam kërkushi me mbrojt Semi Dubajn. Po pra është respekt sa na ka dhanë, normal se edhe unë kam mendimin tim. Ti para i herë stres prej teje si kisha prit kurri këtë koment. Para, dili zot vetës tate, pastaj dile shaj tjerët, mos u fut aty ku s'duhet, o, stresi se je gabim, ne të njofim për reper, ç'pun ke ti me TikTokun, o vlla, rrim putate. Si u kuptoj vallaj.